10 vjetori ndarjes nga jeta të poetit dhe studiuesit Koçi Petriti është përkujtuar në një aktivitet organizuar në Bibliotekën Publike Thimi Mitko të qytetit të Korçës. Në pranitë familjarëve, miqve dhe shkrimtarve të ndryshëm, u risollën pasazhe me poezi të Koçi Petritit, vlerësuar nga kritika për thjeshtësinë dhe bukurinë e vargut. Sipas organizatorit Erget Senolli, shumë dorëshkrime dhe fletore të vjetra me poezi të pabotuara u mblodhën në ditët e fundit të jetës së tij, në vëllimin Kuaderni, botuar pas vdekjes. Ka rreth 12 vepra letrare, ka dhe 5 studime, ku kishte përmbledhur të gjitha ato që dikur ishin të ndaluara, ose ai nuk e kishte parë të arsyeshme që t'i botonte. Ky vëllim nuk arriti të botohej sa ishte gjallë poeti. Po familja e tij e botoi pas vdekjes. I biri Ergys Petriti ka esër në gjurmët e teatrit, nga i cili ka trashëguar dashurinë për poezinë. A e kujton të atin me zvargjesh dhe dashurin që kishte për vendinin e ti Korçën. Nga tërë vargjet që janë shkuar për Korçën, i ka bërë të tjeshtë me instrohë, do më thënë, ka shkuar 4 vargjet më të bukura që ka shkuar në i poet në njërë për Korçën. Udhëve të Korçës veç të borë bje, nuk qenë ka të borë, po malë fëminie. Si kur të mos ishte kjo të borë mali, do të isha i vdekur. Ndofta që së gjallë. Koçi Petriti lindi në vitin 1941 në Sovjan të Korçës dhe vdiq pas një sëmundjeje të rëndë 10 vjet më parë. Vëllimi i parë, Lirikat e Majit, u pasua edhe me një sër veprash letrare. Koçi Petriti është cilësuar nga kritika si një nga poetët e spikatur të periudhës së pas luftës, pagëzuar si poeti intimes dhe një jetë si mjeshtër i lirikave e baladave. Krahas poezisë ka dhënë kontribut të rëndësishëm në zhvillimin e gjuhës shqipe, por edhe në studimin e komentit letrar.